detin. Të përshëndes, Armand, jemi drejt për së drejti. Ja dhe pamje që na vin nga kolegu Xhelili, i cili ka filmuar ditën e sotme. Temperaturat e ngrota, si që kemi deklaruar edhe më herët në lajmet tona, është një stin ndryshe nga dimërt e vitet të kaluara, pasi kemi temperatura shumë të larta. Armand, të përshëndes. Jemi drejt për së drejti, pamje shumë bukra nga Vlora, ty shikoj me gjup, por njerëzit i pashë janë futur në det. Ti rezistove vet, apo... Në fakt, sikur se tha dhjo, dy ditët e fundit ka qenë disi me temperatura të ulta, me gjitha të nuk mund të jenë të ulta për ish futbolisti Rapo Taho, apo edhe disa sportistë të tjesi dhe disa qytetar Vlonjat të cilët i kanë sfiduar në fakt temperaturat, apo edhe kanë shfrytëzuar disi djelin i cili sot për irtës e vërtetës ku ashtë më e mirë se di apo edhe par dje, ku ka patu disa reshje shiu. Ditën e sot me duke për një vëshkim në vjen brejtetarë të Florës, normalisht në zonë në ujtë tot, aty ku dhe në fakt ku jësh është më i fëtot se në të vjetër, jash fëtizur nga disa qytetar, nga ishtë futbolisti Rapo Taho, apo edhe nga disa qytetar të tjetë, të cilë vika është fëtizur temperaturat e ulta, apo edhe unë fëtot për të ularë. Në fakt, nuk është hera e parë që në qytetin e Vlorës, shumë prej qytetarve, apo zë disa prej qytetarve, apo vjeshtë, por që i shfrytëzojnë dhe i provojnë këto temperaturat e ulta, ku si pas tyre është gjëja më e mirë për të mbajtur trupin në formë, për të përshtatur trupin, apo edhe për të larguar sëmundjet e tjera. Në fakt, në intervistën e dhënë, ndërkohë sikur se thatë edhe ju, që ishtë futbolisti Rapo Taho Laj, apo edhe disa të tjerë, unë që ndruaj me gjup, duke patur edhe një kontrast në fakt me ata që provonin ujnë, ndërkohë që unë gjëja të ftohtin kur ata lajeshin. Normalisht, sot ku ashtë e mirë, ka patur edhe shëtësitje, apo edhe shumë qytetari ka shpëdzur, vjen brejtetarë për të kalu me familjat e tyre, të se gjithë zona e Lungomares është me të gjitha grumoshat, moshat e treta, të rinj, apo edhe grumoshat e mesme, të cilët dhe bënjë shëtësitje në zone e Lungomares. Kurse të pak janë ata, të cilët lahen, sfidojnë temperaturat dhe notojnë në këto ditë të janarit. Êshtë 14 janarë dhe ujë dhe Vlora shpërdohet edhe nga ata që plazhojnë ende apo notojnë, bajnë të në formë, janë sportist, ishtë sportist, ka dhe qytetarë të thjesht, të cilët i shpërdohet të temperatura. Mandi, po përse i përket turistve, si është situata? Pra, patëm një fluks gjatë fundit të viteve dhe ndrimit të vitit kaluar, ndërko, si paraqitet tani, apo është këtyre normalitet dhe nuk ka se ka shumë? Nëse do të bëjmë krasë suhër me vite të kalura apo edhe në tër vite, normalisht është më mirë se qka qënë. Kjo përshkak sepse edhe turizmi nuk është më sikur se ne e mbaj mëndë që do shkoj 15 ditë gushti apo një mëjë gushti në qytetin e Vlorës dhe fëjnë se populloj i gjithë qytetit dhe të imbushë. Në fakt ka edhe turist në sezonet të ndryshme. Nëse unë do të krasuja me 2 vite në barë normalisht para pandemi se nga jo bëri punën e vetë apo edhe lufta Ukrajin-Rusi, mu të thuaj që shtatori, tëtori, nëtori, por ose edhe janari varesh nga situata ka që kërësish Polak, Krajina, Sirus, të cilët është fina turist. Ajo që ka është për të versuar ndoshta apo edhe për t'i dhe një zë është që pikërisht kanë janë të shumët ata familjar italian, do mos moshat e treta, të cilët tjedhin që të rinë në Shqipëri. Ka disa familje italiane kryesisht ata të cilët janë në pension, apo edhe familje të tjera të cilët kanë blerë në një hyrje në qytetin e Vlorë dhe kanë zgjedhur që kryesisht ditët e shumëta të vitit apo pjesën të madhe të vitit të rinë në qytetin bregdetar të Vlorës. Ndërkoj që turisti kujtë të fatë dhe juve nuk mund të krasosh normalisht me ditët e dhjetorit apo edhe me muajt e sezonit turistik, por që te këtu ka edhe turist, sidomos janë ukrajinasit, të cilët ka edhe familje të cilët që ndojnë akoma në Vlorë, ka Polak, ka Italian, Francesë, të cilët shko në zonën e Përtonovës, është një zonë e cila është për bukurin dhe naturën e qetë, dhe pikë zgjedhin vendet e qeta të cilët i kalojnë. Me gjitha të, hotelerit janë në punë, janë kryesisht me turizm dy ditorë që mu t'je fundjavat, dhe mësë shumë të janë shqiptarë, të cilët vinë nga qytetet e tjera, apo edhe nga Kosova që kalojnë fundjava në qytetin bregdetar të Vlorës.
Mandi, falënderoj për gjithë detajet që përcohen në studio, ndërkohë ti ke marrë disa intervista, i ndjekim ato dhe ndërkohë do kalojmë edhe në qytetin e Fierit, pasi ka aty dhe lajme të tjera. Mandi, falënderit. Falënderit.